Mazniku Luarasi, një mendim për ballafaqimin midis kandidatëve dhe Dgjo, unë mendoj që tek pjesa e forcave politike është shumë interesante për zonën re që kemi një diferencë kaq të madhe midis kandidatit dhe forcës politike që mbështet veçanërisht në krahun tjetër. Pra, nëse kemi përputhje njëri në krah që e pam thelb edhe që në fillim, kryke pëlqimet, e kemi këtë disbalancë edhe ke mbështetja e forcave politike dhe votimi. Unë kam përshtypjen që her pas here tentojmë që të fokusohemi ke numrat dhe evitojmë nganjëherë elefantin në dhomë, që është unë besoj që është shumë vështirë për një demokrat tipik, pavarësisht se me demokratët unë historinë time ka qenë gjithmonë në krah tjetër, të votoj për Ilir Meta. Pra pjesë e problemit është që mënyra se dhe nuk është thjesht thelbi ofertës, është dhe mënyra si paraqitet oferta, që për një demokrat tipik, i cili për disa herë për kohë gjatë e ka pas partinë e Zotit Meta dhe vetë kundërshtar aktiv primar. Pse s'është alternativë Partia Demokratike Zyrtare Zotit Ali Behaj? Sepse unë besoj që në rastin unë besoj që ai problemi aty është që është treguar mungesë e qëndrueshme leadershipi, kapaciteti për të marrë çështje, për t'i trajtuar dhe për t'i rëshqitur. Pra, thelbi është që në këtë garë ata janë si pothuajse si me bezdi, pra lexojnë sikur e kanë si me bezdi këtë garë. Nuk janë terren, nuk flasin, flasin ca vende, nuk trajtojnë çështje thelbësore të arsyes pse janë aty. Pra, dhe po mundohen të, domethënë ata ju dol me partia, pra pjesa e foltores ose bashkimi përfitor ja doli me sukses ti kompleksoj dhe ato nuk po flasin për çështje thelbësore që i takojnë të djathtës tipike, pra aty 44% që dhe thelbi është që ky është dilema që ndodhi në krahun e tyre, ndërkohë që për sa i përket pjesës maxhorancës, unë besoj që Partia Socialiste ja ka dalë që të ketë një mesazh të unifikuar dhe nga mënyra si u vë mesazhi jo vetëm në qendër, por edhe në periferi, unë besoj që këtë gjë, pra strategjia nga ana e komunikimit ku pati një rol qendror në fushat kryeministri, si udhëheqësi i Partisë Socialiste, dhe më pas u përthye ky mesazh në mënyrë strategjike në 61 mesazhe specifike në secilin prej prej bashkive. Mendoni që ka rezultuar e suksesshme? Qartësisht numrat tregojnë që ka rezultuar suksesshme. Në mënyrë suksesi juaj, jo themi dështimi apo çorganizimi opozitës. Dëgjoj, thelbi detyra e ne kemi thënë këtë gjë nga fillimi dhe unë besoj kam bërë këtë bisedë në studion tuaj që detyra jon ka qenë që për ata njerëz që janë mbështetës për socialiste, pra 50% që popullsisë që ka votuar, 49% që kanë votuar në 2021-shën Partinë Socialiste, që kanë i kanë dhënë Partinë Socialiste pushtetin, atyre dhe ca njerëz më shumë ne duhet t'i shpjegojmë që e meritojmë ende besimin e tyre. Dhe që ky nëpërmjet punëve që janë bërë, meritojmë që të kemi të gëzojmë besimin e tyre. Dhe besoj që kjo është treguar që është e vërtet nga çfarë shohim nga secili prej të dhënave që ne kemi sot. Okay.